Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën e matematikës do të mësojmë njësinë mësimore, krahasimi i bashkësisë. Këtë njësi mësimore mund ta gjeni në librin e matematikës 2A në faqen 22. Shumë objekte që na rrethojnë mund të klasifikohen dhe grupohen duke u bazuar në karakteristikat e tyre. Ngjarje të ndryshme të jetës së përditshme mund të vrojtohen dhe të paraqiten grafikisht. Si mund të paraqiten ndryshe? Ndryshe mund të paraqiten me bashkësi. E dini që është bashkësia? Një grup i formuar nga objekte, persona ose kafsh që ka një cilësi të përbashkët, quhet bashkësi. Me kuptimin e bashkësisë, kemi mësuar edhe në klasat paraprake. Ju kujtohet që keni mësuar edhe për bashkësi në klasën e parë? Objektet e dhëna mund t'i grupojmë si pas një vetije të përbashkët të tyre. Vetije përbashkët mund të jenë, për shembul, mjete mësimore, libra, fletore, çanta, numra, shkronja, pemë e të tjerë. Le të jetë dhënë tani bashkësia A me disa elemente. I shikojmë çfarë elementi janë paraqitur në bashkësinë A. Në bashkësinë A është paraqitur dredhëza, pastaj qershitë, pastaj ananasi, dardha, rushi. Po si quhet bashkësia A? Bashkësia A pra quhet bashkësia e pemëve, sepse elementet e bashkësisë A janë pemë. Shikojmë tani fotografinë. Çka po shihni? E dini se cila gjallësi është kjo? Ky pra është aligatori. Aligatori është kafsh që ka ngjyrë të gjelbërt, ka gojë të madhe dhe është gjithnjë i uritur. Ai si ushqim ka peshqit dhe çdo herë gëlltit një numër të madh të peshqeve. Hidhni një sy tani gojës aligatorit. E dini se cila shenjë ngjan gojës aligatorit? Ju kujtohet ndonjë shenjë në matematikë që keni mësuar? Kjo shenjë është shenja më e madhe. Pra, shenja më e madhe i përngjan gojës së aligatorit. Dhe ne thamë që aligatori është çdo herë i uritur. Pra, aligatori çdo herë kthehet andej ku ka më shumë peshq. Shikojmë tani. Mësuesja ka paraqitur dy bashkësi. Bashkësinë A dhe bashkësinë B. Në bashkësinë A janë disa elemente peshq. I numërojmë së bashku sa elemente janë? 1, 2, 3, 4 dhe 5. Kurse në bashkësinë B, sa elemente janë? 1, 2 dhe 3. Më tregoni tani se a ka më shumë peshq bashkësia A apo bashkësia B? Pra, më shumë peshq ka bashkësia A. Po të ishte aligatori këtu, çka mendoni? Nga do të kthehej?
nga ana e majt tek bashkësia A, apo do të kthehej nga ana e djathtë tek bashkësia B që të hante peshqit? Çka mendoni ju? Nga do të kthehej ai? Ai, pra, do të kthehej nga bashkësia A. Shënojmë tani shenjen. Numri 5 është numri elementeve në bashkësinë A, kurse numri elementeve në bashkësinë B është numri 3. Tani, ne mund të themi se numri 5 është më i madhë se numri 3. Vazhdojmë tani në detyrën tjetër. Prap, janë paraqitur dy bashkësi. Bashkësia A në anën e majtë dhe bashkësia B në anën e djathtë. Bashkësia A ka disa elemente. I numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe 7. Kurse bashkësia B ka dy elemente. Po të ishte aligatori këtu, çka mendoni, nga do të kthehej ai? Nga ana e majt, ku është bashkësia A, apo nga ana e djathtë, nga është bashkësia B? Prap, aligatori pra do të kthehej nga ana e majt tek bashkësia A, sepse ai gjithnjë është i uritur. Shkruajmë tani detyrën me shenjen më e madhe. 7 është numri elementeve në bashkësinë A, më e madhe se numri elementeve në bashkësinë B, që është numri 2. Numri 7 është më i madhë se 2. Goja e aligatorit hapet aty ku ka më shumë peshq. Vazhdojmë tani detyrën tjetër. Kemi të paraqitur bashkësinë A me më pak elemente se sa që i kishim në detyrën e kaluar. Numrojmë sa elemente janë? 1, 2, 3. Kurse bashkësia B sa elemente ka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Po të ishte aligatori këtu, çka mendoni, nga do të kthehej? Nga ana e majt, tek bashkësia A, apo nga ana e djast, tek bashkësia B? Aligatori, pra, do të kthehej nga bashkësia B, sepse ka më shumë peshq. Shkruajmë tani detyrën. 3, më e vogël se 8. Pra, kjo shenja tregon më e vogël, tregon shenjen më të vogël. Numri 3 është më i vogël se 8. Shikojmë tani detyrën. Kemi bashkësinë A dhe bashkësinë B. Bashkësia A ka disa elemente. I numrojmë së bashku. 1, 2, 3. Kurse bashkësia B ka sa elemente i ka? 1, 2, 3. Të dyja bashkësit kanë nga 3 elemente. Dhe shenjen të cilën e vendosim ne në mes, është shenja baraz. Pra, 3 baraz me 3. Apo, lexohet, numri 3 është baraz me 3. Nga detyrat me bashkësi, ne mësuam shenjat. Më e madhe, baraz dhe më e vogël. Ne këto shenja i mësuam për mes aligatorit. Dhe ju çdo herë do të kujtoni se aligatori është i uritur dhe ai do të hap gojen aty ku ka më shumë pesh apo ku është numri më i madh. Tani do të shohim se sa mbajtët mend. Ju tani duhet të keni librin afër, librin e matematikës 2A, faqen 22, dhe do të plotësojmë detyrat. Kërkesa e detyrës së parë është, çka më shumë? Në këtë detyrë janë paraqitur dy bashkësi, bashkësia e kompjuterëve dhe bashkësia e nxënësve.
numrojmë sa kompjuteri kemi në bashkësinë e parë? Në bashkësinë e parë kemi 1, 2, 3 dhe 4 kompjuter. Kurse në bashkësinë e dytë kemi 1, 2, 3, 4 dhe 5. Pra kemi 5 nxënës. Tani, ne do të plotësojmë se a ka nxënës më shumë apo kompjuter. Nxënës ka më shumë se kompjuter. Pra, këtu duhet ta shkruajmë më shumë. Kurse poshtë, do të plotësojmë pohimin që e kemi poshtë tek bashkësia e dytë. Kompjuter ka më shumë apo më pak se nxënës. Ka më pak. Pra, numri 4 është më i vogël se numri 5. Vazhdojmë me detyrën e dytë. Kërkesa e kësaj detyre është: çka ka më shumë? Shikojmë, këtu janë paraqitur dy bashkësi. Në bashkësinë e parë janë elementet bulona dhe dado, kurse në bashkësinë tjetër kemi mollat dhe kajsit. Numrojmë tani sa bulona janë paraqitur. 1, 2, 3, 4. Shkruajmë numrin 4. Sa dado janë paraqitur? 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6. Tani, ne do t'i plotësojmë pohimet që janë të shkruara poshtë dhe do të shkruajmë fjallën shumë ose më pak. Dado ka më shumë apo më pak se bulona. Çka mendoni? Numri 6 është më i madh apo më i vogël se 4? Dado, pra ka më shumë se bulona. Vazhdojmë ta plotësojmë pohimin tjetër. Bulona ka më shumë apo më pak se dado? Bulona, pra ka më pak se dado. Shkruajmë poshtë. Numri 4 është më i vogël se numri 6. Vazhdojmë detyrën tjetër, pjesën tjetër. Numrojmë se sa molla janë paraqitur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe 7. Shkruajmë numrin 7. Shikojmë tani sa kajsi janë paraqitur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra 6 kajsi janë paraqitur. Plotësojmë tani pohimet me fjalët shumë ose pak. Çka mendoni? Molla ka më shumë apo më pak se kajsi? Molla ka më shumë se kajsi. Po kajsi ka më shumë apo më pak se moll? Kajsi ka më pak se molla. Shkruajmë 7 më e madhe se 6. Vazhdojmë tani me detyrën e fundit. Në figurë janë dhënë bashkësit A dhe B. Ti krahasojmë ato si pas numrit të elementeve. Bashkësia A është paraqitur me një vijë të kuqe të mbyllur. Pra, të gjitha elementet që janë brenda vijës së kuqe apo diagramit të Venit janë elemente të bashkësisë A. I gjejmë tani cilat janë elementet të bashkësisë A. Janë shkronjat A, pastaj B, D, G, E, J. Ju lumt, pra këto janë elementet e bashkësisë A. Kemi pastaj bashkësin B të paraqitur me një vijë të kaltër të diagramit të Venit. Të gjitha elementet e bashkësisë B janë brenda kësaj vije të kaltër.
i gjemse cilat janë elementet? Elementet e bashkësis B janë shkronjat C, D, K, F, I, H, J. Pra, të gjitha këto janë elementet e bashkësis B. Plotësojmë pohimet poshtë. Bashkësia A ka më shumë apo më pak elemente se bashkësia B. Numërojmë sa elemente i kishte bashkësia A. 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6. Kurse bashkësia B kishte 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe 7. Pra, ne mund të themi se bashkësia A ka më pak elemente se bashkësia B. Kurse, pohimi tjetër është, bashkësia B ka më shumë apo më pak elemente të bashkësisë A. Mundohuni t'ja qëlloni. Pra, bashkësia B ka më shumë elemente se bashkësia A. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore, krahasimi i bashkësisë në lëndën e matematikës. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!